janë këta aktorët e vetëm cilët edhe mund ta bëjnë si themi ndryshimin në këto zgjedhje apo ka rëndësi edhe si themi edhe nisma edhe PSD në këtë edhe pse nuk është që kanë vota shumë, por edhe që mund të bëhen së bashku. Nisma me PSD-n bashka? Nisma ka mundësi, po edhe mirë bajnë më bo bashkë, për shkak se Fatmiri i ka do vota, ikon me 5-6-9.000 vota i saj pas zgjedhjet e fundit, s'pat ma shumë. Ka edhe pësu më ndaj që PSD-ja është një kohë gjatë, është mjaft aktive. Është shumë aktive, sidomos në teren, edhe që shë kumpane kanë një plan, një strategji që heq nuk është e çuditshme që mujnë me kalu pragën. Në fakt janë shumë aktiv, edhe kanë madje edhe një aktivitet të shtuar edhe ndaj partive opozitare të cilat kanë qenë pjesë e kuvenit. Po, ato kanë hy tash me marrë vota ku të mujnë, se cilin subjekt mi marrë vota, edhe mujnë mi marrë. Qaj 10% që e përmeni pak më herët Zani, që janë kësi që vendosin momentet e fundit kanë me votu, shumë letë mundet PSD-ja me marrë. E qartë. Një element tjetër që ndoshta edhe s'po e flasim është edhe çështja e ndoshta pakënaqësisë së qytetarëve që mund ta kenë për shkak të shkuarjes shpesh në zgjedhje. Zani, a shet që të ndikojë edhe kjo që ndoshta qytetarët në një farë forme do ta bojkotojnë si proces? Si proces